E Allahu Gjellu Ala i shpalli Davudit a.s. dhe i ta, o Davud, ta din më katarët, se shfar për malimi kumë për ato. Ta din më katarët, e që moti nuk e kam pa dirën e gjamis, se sa unë përmallohen për ato që ato të kthehen dhe të pendohen, vëllaj do të kishin vdik ato për përmallimit për Allah. O Davud, kjo është përmallimi im për gjunahqarët, e cili është përmallimi im për ato që i bën sejdë Allahut azza wa jalla. O ju robër të Allahut, Allahu është i panevojshëm për ne. Ne jemi të nevojshëm për ato. Me gjitha ta a i përmallohet për ne. Me gjitha ta a i çdo natë për netëve të frimuj zbret në qilin e partë të tokës. E thot, a ka kush që me lute? E tja pranoj lutin. A ka kush që kërkon falje dhe ta falje? Vallahi i lumja i cili jeton me Allahun azza wa jalla. I lumja i cili nuk ndahet nga kjo botë, vetëm se ka mendim të mirë për Allahun.